9 prill 1968, ky do të ishte marshimi i fundit i Martin Luther Kingut. Vetëm pak ditë më parë, më 4 prill të atij viti, ai do të vritej në balkonin e një moteli pranë qytetit Memphis të shtetit Tennessee. Njeriu i akuzuar për vrasjen ishte James Earl Ray, i cili më vonë do të dënohej me burg. Më shumë se 100.000 njerëz u rreshtuan në rrugët e Atlantës, vendlindja e Martin Luther Kingut, për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Funerali i tij mblodhi disa nga njerëzit më të njohur të Amerikës, senatorin Robert Kennedy, presidentin e ardhshëm Richard Nixon dhe aktivistin e të drejtave civile Jesse Jackson. Jackson u intervistua nga zëri i Amerikës në gusht të vitit 2011 me rastin e përurimit të një përmendoreje kushtuar Martin Luther Kingut në Washington. Ai është një simbol i fuqisë dhe i drejtësisë, i paqes dhe i pajtimit, por na u desh të fitojmë disa beteja të mëdha për të arritur pajtimin. Beteja e Montgomeryt, për shembull, ku pati edhe konfrontime. Betejat në Alabama ishin për të drejtat e votimit që u mohoheshin afrikano-amerikanëve në shumë pjesë të jugut amerikan. Ato u pasuan nga dhuna policore në qytetin Selma, që hyrin në histori si e diela e përgjakshme. Kongresmeni John Lewis ishte një nga udhëheqësit e protestave të studentëve. Ata në u vërsulën duke na rrahur me shkopinj dhe duke na shkelur me kuaj. Unë u godita në kokë nga një njeri me kamshik. Mendova se do të vdisja, më duk sikur pash vdekjen. Dhuna në televizion shkaktoi një protestë kombëtare. Duhet që bota ta di se është e nevojshme të protestohet për këtë të keqe të trefisht, që nga mohimi i së drejtës për të votuar e deri te dhuna e egër policore. Pak ditë më vonë, një urdhër i gjykatës i dha leje Martin Luther Kingut të udhëhiqte me 10 mijëra demonstrues për të marshuar nga Selma deri në Montgomery, kryeqyteti i Alabamës. Martin Luther Kingu erdhi për të më vizituar në spital dhe më tha: "John, mos u shqetëso, ne do ta bëjmë marshimin dhe akti të drejtave të votimit do të miratohet." Një vit pasi presidenti Lyndon Johnson nënshkroi ligjin mbi të drejtat civile, strategjia e Martin Luther Kingut për protesta paqësore çoi në nënshkrimin e aktit të drejtave të votimit në vitin 1965. Martin Luther Kingu besonte tek procesi ligjor, por ai mendonte se ky proces ishte tepër i ngadalt, prandaj duhej demonstruar, duhej edhe procesi legjislativ. Ai besonte në veprimin masiv për të transformuar kulturën që ekzistonte në atë kohë. Më i famshmi ishte marshimi i marsit 1963 në Washington. Rreth 250.000 njerëz u mblodhen në lëndinën qendrore të kryeqytetit për të dëgjuar fjalimin e Martin Luther Kingut. Ishte ëndra e lirisë dhe e barazisë në një vend që u ndërtua mbi shpinat e skllëvërve. Gazetari New York Timesit Earl Caldwell u dërgua në Memphis për të mbuluar aktivitetet e Martin Luther Kingut. Martin Luther Kingu më tha se do të mblidhte njerëz të varfër nga i gjithë vendi, do t'i sillte në Washington dhe do të ndalte punën e qeverisë derisa ajo të trajtonte çështjen e varfërisë, veçanërisht mes afrikano-amerikanëve. Miratimi i ligjit për të drejtat civile vërtet solli ndryshime ligjore në vitet 60, por ndryshimi i vërtet shpesh është i ngadalt. Ne sot jemi një vend i ndryshëm dhe më i mirë në kuptimin që ligjet barbare të apartheidit racor kanë marrë fund, por ende ka një hendek ekonomik. Ne jemi të lirë, por më pak të barabartë. Trashëgimia e Martin Luther Kingut si udhëheqës i protestës paqësore vazhdon. Kohët e fundit rreth 800.000 njerëz u mblodhen në Washington për të kërkuar kontrolle më të forta mbi armët e zjarrit. Mes tyre ishte edhe mbesa e Martin Luther Kingut. Gjyshi im kishte një ëndër që 4 fëmijët e tij të vegjël nuk do të gjykoheshin nga ngjyra e lëkurës, por nga karakteri. Para vrasjes në vitin 1968, Martin Luther Kingut ju dha çmimin Nobel i paqes për fushatën e tij të padhunshme për barazi. Sot më shumë se 100 shkolla dhe mbi 900 rrugë në Shtetet e Bashkuara mbajnë emrin e tij.